Mursel Gashi, banori i Prishtinës, është i shqetësuar me rritjen e çmimeve të konsumit të përditshëm në Kosovë. Derisa blinte në një nga tregjet e kryeqytetit, ai tha se çmimet janë vështirë të përballueshme, posaçërisht për ata me të ardhurat më të vogla siç janë pensionistët. Çdo ditë vetë çmimet po shkojnë. As ka kontroll, nuk ka kërkush. Po mendoj nuk janë të interesuar inspekcionat shtetas. Qysh po këta po e ngritin çmimet si mas dëshirës vetë. Ibish Aslani nga Agjencia e Statistikave të Kosovës tha në një bisedë me Zërin e Amerikës se muaji korrik i këtij viti ka shënuar ngritje të çmimeve për 0.8% krahasuar me muajin qershor, ndërsa çmimet janë rritur për 3.5% në krahasim me muajin korrik të vitit të kaluar. Është vërtet se ka pas ngritje të çmimeve të bukës dhe drithërat për 1.6%. Qumështi, djathi dhe vest kanë pas për 3.4%, vajrat dhe yndyrat ushqimore kanë pas për 28.2%, e kanë fjallën si grup në tërsi, dikush ma shumë, dikush ma pak mirë, për 28% kanë pas vajrat dhe yndyrat ushqimore. Pastaj perimet kanë pas një ngritje për 8.9%, ujt, pijet, jo alkoholike, langjet nga pemë dhe perimet për 1.2%, pijet alkoholike për 3.2%. Për këta që kanë miliona, lirë. për neve, me penzia, me nema, o shtirë shumë, për s'po kemi shka me bërë. Dardana Bazi nga Instituti për Politika Zhvillimore INDEP thot se pandemia dhe marrëveshjet e paligjshme ndërmjet tregtarëve janë disa nga shkaqet e ngritjes së çmimeve në vend. Ne konsiderojmë se gjithashtu mungon një kapacitet të institucioneve për të mbikëqyrur konkurrencën pranë treg, sidomos me rastin që ka industri të caktuara të cilat po bëjnë marrëveshje të ndaluara për rritje të organizuar të çmimeve, e cila rritje është e ndaluar me ligj. Arsye tjetër, thot ai, është edhe fakti që Kosova ende varet nga importi dhe çmimet e produkteve të importuara zakonisht nuk janë të kontrolluara. Institucionet duhet të bëjnë fillimisht në ruajtjen e konkurrencës në treg, monitorimin e këtyre karteleve dhe marrëveshjeve të ndaluara që bëjnë tregtarët, pastaj në rritjen e cilësisë së produkteve vendore dhe informimit të shqiptarëve mbi këto produkte vendore, për cilën e subvencioneve që bëhen, sidomos në pjesën e bujqësisë, ku mund të shikohet se sa po rritet rendimenti për sektor të caktuar dhe cilat janë çmimet që prodhuesit i kanë, dhe masat e tjera që kanë të bëjnë me standardizimin e produkteve, rritjes së cilësisë së tyre dhe zëvendësimin gradual të produkteve nga importi në ato produkte vendore të cilat janë edhe më të sigurta, por edhe që mund të sigurojnë shtetarëve çmime më të mira. Në kuadër të Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë funksionon edhe Departamenti për Mbrojtje të Konsumatorit, por ky departament nuk i është përgjigjur interesimit të Zërit të Amerikës për të ditur më shumë se çfarë po bëhet për mbrojtjen e konsumatorëve nga shkelja e të drejtave të tyre. Sipas të dhënave të publikuara në faqen e internetit të këtij departamenti të përditësuara në janar të këtij viti, qytetarët kanë bërë 948 ankesa, nga të cilat 439 thuhet se janë të zgjidhura, por pasaktuar në favor të kujt. Zoti Abazi vlerëson se shteti duhet të bëjë marrëveshje me tregtarët që këta të fundit të ofrojnë çmime të posaçme, sidomos për disa kategori të shoqërisë me gjendje të rënduar financiare. Në Kosovë, shkalla e lartë e papunësisë rrjedhimisht ka shkaktuar edhe rritje të shkallës së varfërisë në vend, ku 18% e popullsisë jeton në varfëri, ndërsa mbi 5% e saj në varfëri të skajshme, që i bie me më pak se 2 dollar në ditë. Vetëm në kryeqytet, numri i familjeve që jetojnë në varfëri dhe të varura nga ndihma sociale sillet nga 1400 deri në 1600. Për Zërin e Amerikës, Elira Blaca, Prishtinë.